Kjevi vion të vuaj nga mungesa e energjisë elektrike të shkaktuar nga sulmet e fundit të Rusisë nga ajri. Kryeqyteti Ukrainas mbetet me furnizim të kufizuar të energjisë pas sulmeve të 23 nëntorit. Bashkia e Kjevit tha se rreth 60% e qytetit është pa energji elektrike. Banorët e kaluan mbrëmjen e sendes në temperatura disa gradë Celsius në zero. Krahas energjisë elektrike, Kjevitët vuajn dhe mungesën për ujë. Si pasojë sulmeve të fundit ruse, shkatruar infrastruktura e ujësjellësve. Bashkia tha se po punonte për riktimin e ujit dhe dritave. Ushtria Ukrainase akuzoi forcat ruse se kanë gjuajtur rreth 70 raketa në të gjithë vendin të mërkurën. 10 persona ngelen të vdekur. Megjithatë, Ministria e Jashtme ruse mohoi të ketë goditur ndonjë objektiv brenda Kjevit dhe tha se dëmet në kryeqytet ishin rezultati sistemeve të mbrojtjes ajrore ukrainase dhe atyre të huaja.